Në qarkun e Shkodrës do bëhet fushat vetëm për 2 mandate, nërsa në qarkun e Korçës përsëri për 2 mandate, në qarkun e Beratit është mbyllur sepse 2 ka marrë PD-ja, 1/3 i bie përsëri 2, nuk ka për bërë asnjë mandat. Në Lezhë PD-ja ka marrë 4, 2 janë liste mbyllur dhe nga këto 2 që janë pjesë e listës parabëqyse, 1 do të jetë patjetër femër. Kemi në Dimbër për 1 mandat që do të jetë patjetër femër, dhe në Gjirokastër nuk ka asnjë mandat mbyllur sepse është zgjedhur me listën e mbyllur. Në Kukës është vetëm për 1 mandat. Domethënë kjo është fushata elektorale e Partisë Demokratike me rezultat 2021. Ndërkohë, nëse për PD-n janë 14 mandate në lojë, për Partinë Socialiste janë 29 ose 30 mandate në lojë. Praktikisht ata kanë hap listat për Partinë Socialiste, sepse hapja listave çfarë sjell? Garën ndërmjet deputetëve. Bëhet më konkurrueshme gara, bëhet më e fortë gara midis njerëzve dhe deputetët rendin bazë votës për grumbulluar sa më shumë vota. Dhe për shembull, Partia Socialiste luan për 6 mandate në Tiranë, luan për 4 mandate në Fier, për 3 mandate në Durrës, për 3 mandate në Elbasan, për 4 mandate në Vlorë, për 3 mandate në Korçë, luan për 3 mandate në Berat, luan për 1 mandat në Lezhë, për 2 mandate në Gjirokastër. Dhe këto konkurshmëria e deputetëve brenda listës do bëjë që Partia Socialiste të shumojë rezultatin për të arritur një rezultat akoma më të shumë, sepse deputetët e listave kur shohin që kanë mundësi reale për të bërë deputet, do bëjnë një fushat akoma më tegër, akoma më të fortë për të grumbulluar sa më shumë votë. Ne tregojnë edhe më të ashpër në betejën e tyre për aq pak mandate sa mbeten. Në fakt, sikur se e thash më herët, ishit personi i duhur për ta sqaruar në këtë fazë këto diskutime që po bëhen sa i takon pikërisht ndryshimeve me cilat do shkohet drejt pranverës së 2025-s, por të ndalemi pak tani edhe tek rekursi në gjykatën e lartë. Çfarë përmban rekursi dhe cilat janë kërkesat e grupimit Bashës? Ne vlerësojmë që gjykata e apelit nuk i ka dhënë përgjigje detyrave të lëna nga gjykata e lartë. Gjykata e lartë e ka vlerësuar që duhet patjetër që gjykata e apelit të hynte në themel vlefshmërisë së akteve të nxjerra nga kuvendi 11 dhjetorit. Pra, në rast se Komisioni i Rithemelimit ishte organi që drejtonte Partinë Demokratike, si kanë ardhur këto veprime ligjore ose këto vendimare të Komisionit të Rithemelimit në zbatim të statutit dhe a kanë qenë të ligjshme apo jo. Gjykata e apelit kësaj nuk i hyri fare dhe nuk e bëri fare, nuk e mori fare në shqyrtim. Gjithashtu gjykata e lartë ka thënë që nuk kemi dy palë në proces. Ka vetëm një palë, që është Partia Demokratike. E gjithë shqyrtimi gjyqësor do të ishte se kush është organi që legitimohet për të përfaqësuar Partinë Demokratike me tretën. Pra, kush e ka ligjshmërinë për të drejtuar gjykatën? Gjykata e apelit këtu dështoi sepse na ka konsideruar palë, duke na vlerësuar palë, ka zhbërë detyrat e lëna nga gjykata e lartë dhe nuk e ka marrë shqyrtim orientimin që ka lënë gjykata e lartë. Ndaj, kjo ishte edhe problematika më e madhe në procesin gjyqësor në apel dhe që u konstatua dhe me zbardhjen e vendimit. Vendimi ishte i paqartë, ishte vendim që i referohej jo në mënyrë shtiruese akteve të administruara në gjykim dhe të marra si prova. Njëherë e cilësonte zotin Basha të dorëhequr dhe autorizimi i tij nuk ishte me vlerë ligjore, sepse zoti Egleda Ibej si personi autorizuar i zotit Basha nuk mund të ishte përsa kohë që iku zoti Basha si kryetar. Po ndërkohë pranon që zoti Egleda Ibej është bërë kryetar i Partisë Demokratike me dorëheqjen e Luzim Bashës. Tani në të gjitha rastet këtë e ka firmosur zoti Egleda Ibej, ose i autorizuar ose si kryetari komanduar. Edhe ne i thamë gjykatës apelit, zgjidhe vetë pozitë procedurale si t'ju intereson ju. Ose si personi autorizuar, që për ne vazhdon të jetë akoma personi autorizuar, po ose si kryetari komanduar i Partisë Demokratike. Dhe fakti është që zoti Alibej e përfaqësoi Partinë Demokratike dhe një vit mbrapa në zgjedhjet lokale, dhe ju e dini shumë mirë. Ankimi u firmos në prill të 2022-shit, dhe zoti Alibej drejtoi partinë deri në zgjedhjet lokale, ku ishte kryetari komanduar i Partisë Demokratike dhe e regjistroi në zgjedhje, mori pjesë në zgjedhje, regjistroi emrin në fletën e votimit. Kto ishin paqartësitë e vendimarrjes gjykatës apelit, që ne mendojmë që gjykata e lartë, duke pas konsiderat dhe vendimin e mëparshëm të saj, do marrë një qëndrim tjetër nga gjykata e apelit, duke vlerësuar çështjen në themel. Ndaj ne kemi kërkuar gjykatës së lartë që të shqyrtojë çështjen në themel një herë e mirë,
duke i thirrur palët në seancë gjyqësore. Deri në një vendim, ju pretendoni që vula edhe nuk duhet përdoret. Si, nuk përdo, pa tjetër, sot është ekzekutuar vendimarja e gjykatës apelit, ka një vendim të formës prerë të ekzekutushëm, sot e drejton Komisioni i Rithëmbëlimit të Partisë Demokratike. Ka vula, ka simbolet të tjera që pa tjetër do të përdoren ato që janë në vendimarë dhe konvendit të 11 djetorit. Asë një akt nuk mund firmoset me vullat dhe me simbolet e vjetra. E qartë, rekursit në gjykatën e lartë, i besoni si proces tashmo në këtë pikë? Në lishmërin dhe në veprimtarin time, jo mendoj që ne kemi shumë, kemi të drejtë të bëjmë një rekurse dhe gjykata duhet të vlerësoj të gjithë argumentet që kemi ngritur ne në rekurse dhe argumentet ligjore që mendojmë gjykata apelit i ka neglizhuar ose nuk ka marrë për bazë. Por, ne kemi shprehur gjithmonë që nuk ka më nevojë për ndjekje të situatës juridike, duhet një zgjidhje politike. Dhe gjithë argumenti dhe debati jonë ka qenë që ka pas nevojë për zgjidhje politike dhe jo më zgjidhje juridike për të vazhduar mbyrjen e gjykatave. Por, duke qenë se ne, pavarësisht qëndrimit ton personal, ka pas një vendimar të organeve, të strukturave ku kemi marrë pjesë, me të cilën është vlerësuar që duhet bërë rekurs, ne ndoqëm dhe udhëzimet dhe detyrimet që kishin ndaj personave që kemi bashkënduar, kemi bërë të njëjtën jetë politike, për të bërë rekursin dhe pavarësisht qëndrimet kundërta politike, por ne respektuam një vendimari që është ndjekja procesit ligjor dhe bërja rekursit. Po kjo s'do të thotë që ne kemi qëndrimet e kundërta në lidhje me argumentat ligjor. Ne jemi të bindur për argumentat ligjor që kemi paraqitur dhe vlerësojmë që ato argumentat ligjor janë të një natyre që do ta bëjnë të pavlefshëm të gjithë procedurën e ndjekur nga Komisioni i Rithëmbëlimit. Ju personalisht keni qenë në ball të këtij procesi gjatë gjithë kohës duke mbrojtur interesat e Partisë Demokratike. Dhe në fakt doja që të dija nëse ishit edhe ju ndër mbështetësit për ta çuar deri në fund këtë rekurs apo menduat që deri në pikën kur apeli mori vendimin për t'i dhënë zotit Berisha edhe vulën e logon e partisë, aty ndoshta kishit përfunduar edhe procesin qëndrimet tuaj. Qëndrimet e mia kanë qenë brenda strukturave, kanë qenë të njohura edhe për anëtarë të tjerë kryesisë dhe të organeve tjera, ku unë jam shprehur që në atë moment edhe sot Partia Demokratike ka nevojë për një zgjidhje politike. Zgjidhja politike ishte një zgjidhje tjetër të cilën duhet ta merrnin vet organet e Partisë Demokratike në atë periudhë. Por unë kam qenë që kjo çështje të mos zgjatet akoma më shumë ndyrë gjykata, jo se nuk kishim drejt, kishim absolutisht drejt dhe u vendos që deri në një moment të dytë, derisa të bësh një zgjidhje politike, të vazhdosh me zgjidhjen ligjore. Dhe fakti që duhet bërë rekurs, unë e mbështes për faktin për t'i treguar edhe qytetarëve, por dhe mbështesëve ta që ne nuk kemi pas gjë ose nuk është se kemi marrë veprime të cilët për të cilët nuk kemi qenë të bindur, ne kemi qenë të bindur për lishmërinë e gjitha veprimeve tona, ndaj kemi ndjekur atë rrugë. Ndaj e mira dhe e drejta e donte që ne të nditim të gjithë hapat ligjor deri në fund. Në qartë. Unë në një pyetje të fundit dua t'ju pyes për të ardhmen e grupimit Basha, nëse doni të ktheni një përgjigje, gjithashtu edhe të ardhmen tuaj në politikë në këtë pikë ku me sa duket, dy janë rrugët, ose rekursi do çojë në një përgjigje që ju e preferoni, ose do shkoni drejt një partije të re. Unë të ardhmen time e kam bërë publike dhe kam qëndrim të deklaruar disa kohë parë brenda strukturave, por dije bëra publike edhe për dashamirësit për dhe për të njohurit, ndërsa për të ardhmen e grupimit siç e cilësoni ju, se nuk duhet ta preferizoj me emrin e zotit Basha, por të tyre njërës dhe që mendojnë ndryshe dhe shpresojnë për një të djatë ndryshe, mund të lasin ata që do angazhojnë ose që vazhdojnë të angazhojnë. Unë qëndrimi time kam publike dhe për mua rrugtimi politik më baroj ditën e djeshme me dorëzimin e rekursit, kështu që tani do ndjek angazhimet personale, atyre që mund komentoj politiken dhe mund të mbaj qëndrimi politike për çështjet ndryshme, po jo duke qenë vetë aktiv brenda strukturave të një subjekti apo të një partie. Pra koha juaj si mbështetës i zotit Basha ka përfunduar këtu.
Unë s'kam qenë asnjëherë mbështetur, kam qenë mbështetur për Partinë Demokratike, kam qenë antar për Partinë Demokratike, kam qenë pjesë drejtues si antar drejtues i strukturave të Partisë Demokratike dhe nuk e kam parë asnjëherë Partinë Demokratike të identifikuar me një emër ose me një person. Mua Partia Demokratike është më e madhe se çdo kush prej nesh dhe duhet të jetë më e madhe se çdo kush prej nesh. Unë ju falenderoj shumë për përgjigjet dhe për kohën tuaj. Faleminderit juve, kënaqësi.